Kate Middleton i shtan këtë gjithë me ato që bën për Lady Diana. Kate Middleton i bëri të gjithë të kthejnë kokën pas në Royal Ascot të veshur me një fustan të bardhë me pika kafe të errët nga një prej stilistëve të saj të kohëve të fundit, Alexander Rich, duke e rikthyer kështu fustanin e princeshës Diana. Duke bërë vetëm paraqitjen e saj të katërt në garën e famshme të kuajve, dukesha e Cambridge 40 vjeç kanalizoi vjerën e saj të ndjerë, e cila kishte veshur një stil të ngjashëm me pika nga Victor Edelstein në të njëjtin event në vitin 1988. Dizajni mëndafshi mbyllur deri në gryk të Middleton dhe me mëng të fryra është një stil i vjetër që fillimisht shitej me pakicë për $2,520. Dhe u përshkrua si frymëzuar nga kultura e klubeve të jahteve të viteve 80. Edhe pse temperaturat u rritën në Ascot të Anglisë, dukesha u shfaqe patrazuar nga nxehtësia me fustanin e saj me mëng të gjata teksa bisedonte me garuesit. Ndërsa Diana zgjodhi një kapele me pika ngjyrë blu dhe të bardhë për daljen e saj, Kate kishte veshur një kapele të madhe ngjyrë kafe me lule të bardha. Ajo mbajti flokët e saj të mbledhura duke i dhënë vëmendje vathve të Dianas, të cilët Middleton i mbajti dhe më parë në BAFTA 2019 në Londër.